Po, valla, dhe gjithë të tështë që më s'pon dhe vlo, për gjithë më kanë zonë që nuk di asë që shkom për fundu në spital. Valojnë, rakia, kujtimet, mira, nuk cjell. Kur e keni përvuar për herë të parë alkoholin? Ah, alkoholin e kom përvu, kur kam qenë 17 vjeqare. A qërë? Po, valla, dhe gjithë të tështë që më s'pon dhe vlo, për gjithë më kanë zonë për ndryshe. Vendosim kotkën këtu, e marim sirupi. Po, po, vazhdo, vazhdo. Se, mirë. Teja, po s'ke njës një vjetë ma pak sone, se që një marrës të. Që ka duk për njërë të parë? Qëfar eksperiencë e ke pas? O, qëre, une që tash për mushën që e kam, nuk e preferaj shumë e pi alkohol, se më ka ndodhë një herë një jetë që nuk di asë që shkom për fundu në spital. Dhe me thonë që që jam hi në paranoja, se kum harum, nuk e di që i thonë do tequila të kaltër ta janë, edhe i kum pi ti për shumë. Tash kur fillova me vjell, ja njësa me vjell kaltër, tash pas na lu mensh, edhe nuk disha se qka është ka ndodhë me mu. Po e përzim veç pak që ta, nuk e di që ka ndodhë me mu, edhe në fund kum përfundu në spital, po ata hi shumë paranoja, edhe kum mendu që kum e dekë. Edhe që ta është 2-3 gota e shëvejten që është kam shkën pak ato dritat e ndali. E marim edhe pjesën e një është e omër si me liman për me e vendos. Mësë pa meri për të madhe se emnat kështu shumë nuk i di, po mundini me po edhe në YouTube pjesën e kësaj. Qërë që kem kuku shumë hera por që përmë bëm pytje, ma ki hup topin. Ajde, ajde. Po di me bo. Kej ka foja që nuk di me bo koktel. Së më dona me të mësu. Pyka tjetër, me të mësu. Cila shpia e preferuar dhe qëfar kujtimi ju s'jel? Qështë edhe një herë? Cila shpia e preferuar dhe qëfar kujtimi ju s'jel? Lajkje që t'jel, lajkujten të mira, po. Valojnë, rakia, kujtime të mira, nuk t'jel. Po, se di, vodka saurë më pëlqenë se është pak si e amel, se unë e kështu si preferaj shumë të amlat. Edhe... Se di... Nuk më shiel kur farë kujtimi të mirë, s'ka kujtim të mirë. Unë e festivalat nuk është që i du, Kataloki nuk është që i du shumë. Pjavna për qef temin. Edhe në momenti që pjavna vështë kur të më shenë i të sanë shpe. Po, ato e di. Se jam një sekundë të shtatëm si. Shtu që... I marim oklat, i vendosim vëtë sa me e... Me efto pak, edhe... Vashda, qa? Okej, po ta bëj... Se nuk kem të dasht me përfundu... Kur jeni dehur për herë të parë dhe të fundit? Këtë fundit e di kështë që... Dje. Dje, dhe me vam kjo më kërë. Shmalar se dje. Mbrëm. Mbrëmë. Edhe qëtë shumë dashuri i shprej, kur të është kështu e pitë, sa që thu dën ekstrem shumë, dhe që ty të ka. E këtë pytje, këto... Po mdo këtë që këm qi ti për pak, se ka njëherë edhe prej synit e shë sa dënë me pas. Okej, Nura. Këm qi të shumë alkohol zemër, se mësë për të pjavi. Po, usën e me pak pjavë, në me një gotë.